Po ku jo kështëre? Hajde për hajrë bajramin. Faleminderit. Që shini? Po, ja, këtu e fale, këtu mangat e fale, valla. Po. Po mirë, mirë. Vallaj ka pas, bol. Hej, dashta me drejt, a e vazhdojmë traditën kismet apet ajo, apo shkojmë të babloki me hangër silla ti? Jo, që edhe besa gati është. E pa, që do një viju marë aty? Jo, hajtë se me marrë kjerën unë dhe pënisë me shimi atë jetën, direkt, hajtë. Hajtë se pënisë më njerë. Arto, kush je e nisja? Po be, e nisi, tha, apo veni përshkojnë atë babloki edhe si vjetë, me hangë sillën e bajramit. Po i thash gjithë qysh, s'pe t'ja dojmë edhe si vjetë, sa t'janë gjallë, përshkojmë. Shkojme, mire keme në bile, së më së këzëna, sot kur di këzëna ma ta? Ani pra, unë po shkepi pa i gati senet, pra. Që shkojnë senet këtu, se unë s'pedi që pretne, se nuk se rej. Na, nuse, e kem gjyshen edhe bab gjyshin gjallë. Për çdo bajram, shkoj me hom sillën e bajramit atje, me nejt pak me s'milon më mërzit, se i kanë bu do vjetë, kanë nisë po mërzitën ka pak. O, sa mirë, pe paramenoj që shkëzohen ato valla. Valla kime u habit edhe te, se si shkësh kemi ja u po në sy gëzimen. Edhe unë fillim se disha, ama tash me zespres me shkuaj me prit bajramin bashk. Ala, për nismi pra, bile, që këtë marrë do sogat e sene dhe shkem... Jo, veç, ti morë me senet të qesmin kërë, edhe po nismi, se e nisi garant veç kam rrinja tje sa e ko ma ofër. Raketa, i pare, Qu. Gru, s'erdhëm bre një pas e vjetë? Po qa ki bre, po ka dalë se vinë, qëtash vinë, i kanë gollet e vita, i kanë obligimet. Reqat e Allahile. Po, ka një zbuka për më hatë. Ku? Për më hatë jam unë tuve, hajtë. 30 dit ke agjeru e buka, ku? Po, për ti kolaj. Ti i një qëto senet ke hongër i e ras, a vërin 4 sababre jam quë. Në gjam mikro kam shku kram, le, unë qam, hajde, banem bashkëpejt më krejt. Ku, gjithymrin ma ke hongër qështu, po ka dole bre, veç njeri pa sober bën qështu, ka dole se qëtash vinë. Mos të pëshalla pas sotë, hajde, ej. Ka dole, një Ti, mujt. shpirti mre ma ke hongër, ja. Po qysh bre, po një mujt dit qështu ke bu, ka dole bre se gjithë cëllën fes me dziznë e bën, ka dole, që një zhurëm. Ha, Shire, hala nuk janë. që po më duke të erdhen, ha? A bona more bara me ke gjyshin, ha? Po, me grejt. Mirë. Po që shini jo? More, artan me qysh me thonë, me si pleq nama. Ja, pëse të fort jeni në 3 hala. Sa ta kishtë gjyshën këto, me të bo bok mirë ki punë. Të pas gjyshja se vallahi s'po ma Zoti ka bollë inshallah xhirimin, inshallah ju kena edhe shumë bajrame tjera, e shumë festa tjera, me shnet, me bereqete, me krejt mirët inshallah. Këshire gru, mëse banë bukën se këta janë 3. Jo be, rebe njerë knashme ka. Po, ma tesa ta boje bukën na. Jo be, Mujna mua bet knashme Pa pasë. dojnë edhe me gjyshën nuk knaq. S'kena orë me hongër, na hajtë. Pas gjyshja të pas. Qohën, në një këtë 3 ati një mujnë me bo bukën, ishë më stani. Po. Haj me të, haj. Ja nisi kjo. Haj, bre. O, veçon me ty e kum kallu. Mirë, pse qka ka? Qyse, ja me jurë të konë, gjithmonë jurë të konë, valla. Kur bre, s'ka dit me naj prishki, kur, hiq. Jo, valla. I, qka i kemi bon, më rartan. Dulla, dhe veç ka i ka po dulla. O, sa kresht jam me t'ke i vogën. Së në zish në kërë që ka Sojnë të pullës. O, më shkallë të Shka i ke kresht jam me t'ke dulla. Po, a qëmë të kësejna që ata buka, Po, rebe më së kote njëre? Qka po thuni? Ha? Rebe gjyshë se
Hona bu. Shqyr që ju kina, se veç ju na kini mit e pa na qenë një dire, kush s'pa na vjen. Na më shku kon s'po mujna, gjdo hap që keni bu, Zoti se vopja shkruft. Amin, inshallah, Amin, amin. amin. Po çka më bëj gjysh, ne këtë tradita për juve kena mësu. Këto të mira për juve ne kena. Çish do të me respektu në gjyshnit ton. Po inshallah ju kena shnosh e mirë. Edhe shumë festa që shto qysh jene edhe ma kalla blak inshallah i presmi bashkë. Inshallah, bashkë me Ju, juve. mos e bani manak se sot ju kena juve, na për çdo bajram kena më konë qështu. Faleminderit Zoti që ju s'po na leni po, vetë më bre. E po na gëzoni. Fëmijët e juve inshallah ju respektojnë që s'po na respektoni neve. Amin, inshallah, amin. Inshallah. Po, këtë marrë me falë bajramin, ajo, a e morët fëmijët me veti. Po. E dullën e morët. Po, kejti me konë, kejti, me fmi, me krejt. Kejti bashkë me shku. Me alpin me zisu ka që E, sot po. qashtë, Mirë, erë. Ti? Kë fali këtu po? Po, të më të falë, po si po shkati, e në gjamë jam malës. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala Sejidina Muhammedin wa ala alihi wa ashabi e gjmein. Falenderimet dhe lavdatat i takojnë Allahut fuqiplot, ndërsa salavatet dhe selamet ja dedikojmë mësuesit e njerëzimit Muhammed Mustafas alayhi salatu wa salam, për familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Lut Allahun fuqiplot që edhe ne të jemi pasues të Muhamedit alayhi salam deri në frymën e fundit. Nga sekuencat që i pam paraprake, ne do të mundohemi të qasemi temës aktuale për t'i folë disa fjalë në aspektin fetar për përkujdesjen ndaj gjyshërve dhe pleqve në përgjithësi. Islami e trajton temën e gjyshërve dhe të pleqve në përgjithësi si temë më njëherë pas besimit të Allahut fuqiplot, kur Zoti na urdhëron dihet, kemi shumë ajete kuranore dhe hadithe profetike dhe mësime nga jeta profetike, të cilat na japin një mësim se si ne duhet të bëjmë një qasje ndaj pleqve. Allahu xhaleshanu mu thot dhe kujdeseni ndaj tyre me përkushtim, me përgjegjësi të plot dhe mos ju thoni as of. Kemi raste nga jeta profetike ku Muhamedi alayhi salatu vesselam na porosit në x raste, për shembull rasti i hijretit, kur Muhamedi alayhi salam e bëni hijretin, erdhi njëri nga shokët e pejgamberit alayhi salam dhe tha: "Ja Resulullah, dua të bëj hijret me ty, por e kam një breng të madhe sepse prindrit e mi pleq të shtyrë në mosh mbetën duke qajt për mua." Dhe profeti alayhi salam i tha: "Kthehu të prindrit e tu dhe riktheja buzëqeshje në fytyrat e tyre ashtu qysh i bëre të qajnë me lot." Ne e dim shumë herë që ka ardhur një kohë e jashtëzakonshme e stër modernizuar dhe dihet mirë që lidhjet farefisnore janë shkput gati për mos me thonë heq tërësisht në shumë vende dhe në për shumë familje. Dhe Zoti i ka kushtuar një vëmendje të veçantë dhe ka thënë në një hadith kutsi: kush i shkput lidhjet farefisnore, Allahu do ta shkput mëshirën ndaj robit të tij. Dihet mirë që kemi ditë ndryshme botërore, dita e prindit, e nanës, e babët, e gjyshit, e gjyshës. A mjafton një ditë e tillë për ta? Normalisht që jo. Kur është kjo ditë botërore e gjyshërve, ngritën të gjithë në këmbë, për shembull politikan, njerëz të ngritur, intelektual, radio, media, televizione, duke treguar të arritat e tyre, duke i treguar shtëpitë e pleqve me kushtet e jashtëzakonshme, duke i qurë gjyshëret e tyre në për shtëpitë e pleqve.
Ne nuk jemi kundër shtëpisë së pleqve, mirë po në për disa suazat e caktume ato mbase janë edhe të jashtëzakonshme dhe janë të nevojshme, të domosdoshme për disa pleq në kushte të ndryshme, mirë po për ata pleq edhe gjyshër të cilët kanë djem, vajza, nipa dhe mbesa, ato shtëpi nuk guxojnë as të përmenden dhe të ekzistojnë, sepse Islami na mëson ndryshe, Islami na thret për mbajtjen e lidhjeve farefisnore, për dashuri, mirëqendje dhe mëshirë ndaj gjithë krijesave njerëzore e aq më tepër ndaj kësaj krijese me qujt të dopt në aspektin shëndetësor dhe në të gjitha aspektet pothuajse. Dhe skëndemi, ne nuk duhet ta ndajmë një ditë të veçantë kushtuar gjyshërve. Për shembull, e kemi një ditë caktume, qoftë bajrami, qoftë një festë e caktume, shkojmë dhe i vizitojmë nëpër ato shtëpi. Ne e dim që çdo herë njeriu ka nevojë për veshmbathje me ngrënë dhe me pi, por në këtë rast gjyshërit më shumë kanë nevojë për dashni, respekt, mirëqenie, mëshirë ndaj tyre dhe kanë nevojë që çdo minutë dhe çdo sekond t'i shohin nipërit e tyre duke u rrit. E dim nga prindrit tanë dhe gjyshërit tanë që thuhet një fjalë është që thuhet gjyshi ma shumë e do nipin se sa vetë nana fëmijën apo baba fëmijën e tij, dhe për këtë arsye ne këtë dashni dhe këtë respekt gjyshi ndaj nipit e tij duhet t'ia kthejmë me një vizitë të shpesht, jo të zgjedhim vetëm vizitën tash na vjen edhe bajrami mas Ramazanit dhe qohemi të shkojmë kemi vizitum gjyshin edhe përfundoj çdo gjë. Nuk përfundon çdo gjë, sepse thash edhe me lartë kemi ajete kuranore, hadithe profetike që çdo herë dhe në vazhdimsi mënyrë të prerë na bëjnë thirrje që gjyshërit tanë t'ju kushtojmë një vëmendje të jashtëzakonshme. Fjala bie kur një fëmijë lind nga mosha 0 dhe derisa të rritet, gjyshi e bën një kujdesje për të. Pa marrë parasysh nëse i ka prindrit apo jo, ai dëshiron që atë fëmijë ta mbështet në çdo kusht. Për shembull, kemi raste kur prindi e dënon fëmijën për një çështje të caktuar, normalisht për ta edukuar atë dhe për të mirën e tij, por gjyshi dhe gjyshi janë dinje dhëmbje dhe gjithherë janë ata të cilët insistojnë që nipin e tij mos ta shohin në atë gjendje që prindi po e dënon. Dhe për këtë arsye ne duhet t'ia kthejmë këtë më të mirë, sepse janë një shtresë që çdo herë dojnë përkushtim dhe dojnë dashni, siç thotë Zoti, shtria u krahin me përulje dhe me dashni e respekt ndaj tyre, sepse për ta me të vërtet ushqimi nuk është gjithçka, po për ta është dashnia dhe respekti të cilin e bëjmë. Ne shpesh herë mund të themi se vetëm prindin ose gjyshin ose ta respektojmë. Respekti ndaj të moshuarit është në përgjithësi, nuk ka rëndësi nëse kemi një kojshi të besimit tjetër apo e kem diçka nga të afërmit apo të ngjajshme, i moshuari në përgjithësi duhet të respektohet. Momentin që hyn në mesin ton, duhet gjithsesi të ngritemi dhe t'ia lirojmë vendin. Në momentin që e shehemi në rrugë me ndonjë ngarkesë apo të ngjajshme, profeti alayhi salatu wassalam na mëson se si ne t'i ndihmojmë në barrat e tyre që i ka mes veti. Këtu një rast po e përmeni pejgamberi alayhi salatu wassalam kur vjen në Mekë, bile pikrisht në muajin Ramazan për çlirimin e Mekës, muajin e 8 Hijri, vjen Ebu Bekri për ta sjell babën e vet te profeti alayhis salam që ta pranon Islamin. Në atë kohë ka qenë traditë që kushdo që e ka pranuar Islamin me pranu në prezencë të profetit alayhis salam, pasi dhe ishte gjallë vet dhe donin ta përjetonin besimin pranë tij. Kur e pa profeti alayhis salam në atë moshë të shtyrë, tha, po si e ke pru babaj në këtë gjendje që ta pranoj besimin tek unë isha ardh edhe e kish të pranu besimin në shpinë e tij. Paramenoni, profet i Zotit ka shpreh atë shumë dashni dhe përullësi ndaj një njeri të dopt i cili ka nevojë për mbështetje. Tjetra është se nga pleqë tanë, për pos që i kem lidhje farefisnore, i kem gjyshër dhe babalartë e tonë dhe nëna tona janë ardhur prej tyre, kam prej ardhën prej ty dhe ne jem prej tyre, ata janë
një libër I gjallë që hec në për tokë. Çka do të thotë kjo? Nga thinjat e tyre në flok, nga jeta e tyre 100 vjeçare, ne mësojmë shumë prej tyre, sepse është libër e gjallë që e lexojmë. Vazhdimisht na këshillojnë, na japin këshilla të ndryshme dhe sot e kësaj dite ne gjatë bisedave e sipër me shoqëninë, nëpër mexhlise, nëpër tubime, kemi x raste që përmendim fjalët e tyre. Për shembull, duke filluar prej mësimeve shahadeti, subhaneke, feleke, nase, namaz, gjyshërita na I mësuan këto, na I mësuan dashnin për fe e atë dhe, na mësuan për sfida dhe sakrificat e tyre, durimin e tyre, një shkollë që e kryn përmes shumë sfidave gjatë jetës e tyre dhe ne morëm mësim prej tyre. Është një edukat, një tradit, një që ne kemi me u krenu sot e kësaj dite me traditat e tyre dhe me inshallah do t'i pasojmë edhe në të ardhmen dhe ndihemi krenar me këtë pjesë nga gjyshërit tonë, të cilët veç na e transmetua ne. Kështu është një fjalë popullore kur gjyshërit tonë e përdorin edhe ne sot e përdorim, atë çfarë mbjell do ta korrësh. Tregohet një rast kur një çift bashkëshortor I kishin 2-3 fëmijë dhe e kishin plakun në shtëpi gjyshin këtë rast gjallë. Një ditë prej ditëve gjyshi vinte të dobësu nga shëndeti dhe gjatë ushqimit, procesit duke hangër ushqim, I kishte ra pjata e porcelant nga dora dhe nusja e shtëpisë ishte acaru, kishte bërtit edhe kishte qërtu plakun. Çka bën e djali I tij? E morë dhe ja marroi një pijat nga druri me qëllim që mos ta thente babait I tij dhe mos shkaktonte zhurmë edhe trazira në shtëpi. Por pra babait I ra pijata edhe bëri të njëjtën gjë. Që ka vepruan me plakun? E morën dhe vetmuan në një dhomë dhe I çonin ushqim her pas here këta kur dëshironin dhe këtyne kur ju tekte. Një ditë erdhi edhe fundi dhe vdiq plaku, edhe si që donë tradita, morën t'i hekin rrobat e tyre gjësendet për t'i shpërndar apo për t'i asgjësuar dikond. Nipi tina pa prit tha, o baba, ma lër këtë pijat dhe mos e qo askund se unë do t'a mbaj për vete. Dhe babai me vete tha, çka do t'i vym të kjo pijat? Tha, o birë, për çka të shërben ty kjo pijat? Kjo pijat është fare e thjesht dhe nuk të vym t'i ke pijatat e ndryshme. Atëherë nipi tha, jo baba, një ditë do të vjen dita, ashtu si që ti e ke ushqy gjyshin, edhe ti do të hangsh nga kjo pijat e gjyshit. Me dëmshuri nipi dhe me lot në sy, duke e pa një trajtim jo të mirë që I bën gjyshit e tira, të tina dhe aj dashit me të njëjtin monedh t'ja kthej. Dhe kjo është për atë se çka ne mbjellim në dynja, atë do të korrëm. Dhe Zoti dhe pejgamberi alayhis salam thot, nuk ka I ri I cili I afron respekt, dashuri, mirëqenie një plaku e që Zoti mos t'ja mundsoj atij kur të vjen në moshën e plakut të gjyshit e tij, mos t'ja mundsoj Zoti që të njëjtën gjë t'ja bën edhe dikush këtina. Dhe për këtë ne do të mundohemi të mbjellim faren e mirë, të mbjellim respekt dhe dashuri, të respektojmë ata dhe të kemi shumë kujdes për fjalët, sjelljen, se çka pi u thojmë dhe kur të hapim gojën të mendojmë një 3 herë para se të flasim dhe para se t'ju themi diçka. Dhe për ndryshe, mos të llogarisim një vizitë si vizitë dhe përfundoj gjithçka, por të vazhdojmë në vazhdimsi të vizitojmë ose edhe t'i mbajmë në shtëpi, se e di mirë dhe për fund që Allahu xhaleshanuhu ata njerëz të cilët I kanë pleqt në shtëpi, gjyshërit apo nanat edhe baballarët e tyre, Zoti në atë shtëpi kur riskun nuk e nal, kur bereqeti nuk e nal në atë shtëpi, po veç e shumon dhe e sjell sa ma shumë. Dhe të mundohemi të bëjmë gara dhe t'i kemi kush I kemi ma shumë ose t'i mbajmë kush ma shumë pleqt në shtëpi tona. Ka shumë raste ku njerëzit thojnë, po ja kam quni shërptore, ja kam bë kushtet, e ka nxemjen, I ka rrymen, I ka të gjitha, dhe e kemi plotësu, pra nuk ka nevojë, nuk e kemi lanë keq, por asgjë nuk është tu hje keq, po ai është faktikisht tu hje keq, se I mungon dashnia, I mungon respekti, I mungon fëmia, nipi edhe mbesa. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.